Mira njerëz kanë marshuar në përkry qytetin Erevan në Armeni për disa net të protestave në mbështetje për një grup të armatosur I cili e ka okupuar një stacion të policis në këtë qytet. Pjesëmarrësit e marshimit ishin nisur për në stacionin e policis, por ishin dalur nga policia. Policia speciale kishte filluar të arrestoj njerëzit një orë pasi ishte shpallur një operacion I siguris, ndërsa supaku 20 vet ishin në ndaluar. Protestuesit, sikur edhe grupi armatosur, kanë kërkuar lirimin e liderit të tyre, Jiraj Sefilian, I cili ishte arrestuar muajin e kaluar, I akuzuar për posedim ilegal të armatimit. Ata po ashtu kanë kërkuar dorëheqjen e presidentit të Armenisë, Serzh Sarkisian. Në afërsi, një spital ishte imbrojtur nga pjestarët e maskuar të sigurisë, me që aty dy pjestarë të grupit armatosur I nënshtroheshin operacionit për shkak të plagëve të shkaktuara gjatë përleshjes së armatosur me policinë. Një polici plagosur po ashtu trajtohej në këtë spital. Më vonë, një zëdhënës I policisë tha se personat e mbetur të grupit, që ende janë të bllokuar në stacionin e policisë, I kanë rrëmbyer 4 mjek, të cilët kishin hyrë atje për të dhënë ndihmë mjekësore dy personave të plagosur që kishin refuzuar të dërgohen në spital.